Nuk përjashton pakicën, i ka dhënë mundësit pakicës të qëndroj po dojë si fraksion, deputeti Basha do tjetë antari grupit parlamentar, de facto është i shkarkuar nga kuvendi, por në respekt të plot të antarësis partiz demokratike, me datën 18, ata do shprehen për zotin, për deputetin Basha. Komisioni do vishë do ditë në PD? Urroni? Komisioni do vishë do ditë në PD? Tani, komisioni ka aspekt në vetë burokratik, ka aspekt në vetë politik. Do t'i kombinoj të dy funksione. Do t'akojeni me zotin Basha? Do t'akojeni me zotin Basha? Do t'akojeni me zotin Basha? Ja, nuk futem në zonë, në zyrën e bashkë, nuk kemi punë. Do të takoheni me të sot? Ja, sot ne kemi vim këtu për të bërë një mbledhje dhe deputeti Basha, thash dhe njëherë, gjerë me datën 18, duhet mendoj të reflektoj për vendimin e kuvendit më të jashtë zakonshëm në historinë e këtij kombi dhe në historinë e Europës, ku vullneti i antarëve triumfoi në mënyrë mahnitse, madhështore, magjike, si të doni quajeni ju, por shqiptarët kanë spektaklin e lirisë më të bukur në histori. Zoti Berisha, në ç'rol futeni ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike? Absolutisht, thjesht, jo. Sot futem si njeri nga antarët e këti komisioni i cili funksionon me kolegjalitet. Pra, janë që të gjithë të barabartë, midis barabartëve. Çfarë vendimi do merrni sot, do të bëjë? Ato do ja komunikojmë pas mbledhjes.